Ka nisur disa projekte që shënojnë vënjen e gur themelit për qendrat të mjekësisë familjare e qendrën kryesore të mjekësisë familjare në qytet. I pari shëndetësisë në Ferizaj Kemal Emini ka thënë se edhe në këtë vit po vazhdojnë punimet, ndonse për shkak të temperaturave të ulta, kohë pas kohe ka pasur ndërprerje, teksa si vjet pritet të përmirësohen edhe kushtet që mundsojnë më shumë efikasitet të punës. Tashmë dihet që veç kemi filluar me ndërtimin e objektit kryesor të mjekësisë familjare në bashkëpunim me Ministrinë e Shëndetësisë, në të kohë dhe me qendrën kryesor numër 2 me bashkëpunim me organizatën Katar, si dhe për që me fënë prelez bashkëpunim me organizatën nga Kuvajti, punime që veç janë duke vazhduar në proces. Një të në kohë, taj nga mujarëshëm neve, do të fillojmë edhe renovimet e domosdoshme që kemi në për që me fëtë në qytet, cilë që me fëtë në teren nëse paraqitet nevoja. Është evident, kemi para pa edhe ngritjen e qendrave të reja të vaksinimit në për që me fëtë në teren, si dhe pajisjen me laborator për disa që me fëtë në teren. Dërsa nga ato pike që kemi pasur që gjithë dy vite me radhë si menaxhment, si strategji që e vinis tonë, kanë vazhduar emergjenca me dy mjek, dhe më në shtesë, pastu më shtesë edhe me staf të mesëm, si dhe me ato ambulanta, në mënyrë që emergjenca qytetit të jetë 24 orë sa më efikase. Njëtën ko edhe kujdesi paliativ veç vazhdon dëmëtorë 7 ditë, si dhe kujdesi për nëra dhe fëmi 5 ditë dëmëtorë. Marveshja me organizatën Caritas tashmë është e njohur, si e tillë ende po mundson që qendrat e mjekësisë të kompletohen me staf shëndetësor. Drejtori po ashtu ka treguar se si vjet do të nisin edhe kontrollat e rregullta dentare për nxënësit e klasëve të para e të pesta në Ferizaj. Është për të falendëruar bashkëpunimin me organizatën Caritas Kosova. Falë tyre ne po kryejm shumë shërbime për shkak të mungesës stafit, duke marrë parasysh që është rritur numri i popullatës në mekanikën e qytetit tonë, edhe pse neve kemi bërë kërkesa për rritjen e stafit edhe në Ministrinë e Shëndetësisë dhe Ministrinë e Financave, por në për momentin nuk kemi hasur mirëkuptim, kështu që bashkëpunimi me Caritas Kosova ne ka mundësuar me kry shumë punë kadër të QMF-ve. Pagesat janë përmbyllur për vitin 23. Stafin është para pa si mas menajmentit që ndësorë nevojët e stafit, atë sa është kanë para pa ata, atë që kemi kontratër në Caritas Kosova. Qendra kryesore e mjekësisë familjare në kuadër zhvillimit profesional dhe në kuadër menajimit saj ka para pa që të bëjë vizita klasat para dhe klasat pesta, edhe nga stomatologu, nga oftalmologu, si dhe nga mjeku i përgjithshëm të bëhet një vizitë sistemike e këtyre nxënësve. Zvoglimi i buxhetit për investime kapitale do të ketë ndikim edhe në investimet në shëndetësi.